majre din pasha, o po vjen ora di, hikes valo ku jano, o këto malet e di, i bres valo ku jano, o këto malet e di bres. Vargjet e kësaj këngë janë kronika e një betaje të zhvilluar 177 vjet më parë. Gjersisht, njihet si kënga e Hajreddin Pashës, por në fakt, ajo i kushtohet dibranëve që luftuan kundër tij. Në kohë fort të vështira, kur nuk ishte shkolla shqipe, populli i këtyre anëve zgjodhi këtë mënyrë për të përjetësuar e kaluar brez pas brezi betejën e madhe që u zhvillua këtu, në fushë të Gjoricës, rreth 22 kilometra nga Peshkopia dhe po aq nga Bulqiza. Të gjithë e njohin këtë këngë të vjetër, por cila është historia e plot e betejës që qëndron pas saj? Çfarë ndodhi në fushën e Gjoricës në vitin 1844? Cilët ishin krerët e kësaj betejë? Si u organizua gjithçka? Lëvizjet në fushë betejë. Do të cilim të dhënat, dokumentat, shumë të pathëna të kësaj betejet madhe që bërë histori. Në fillimin e shekullit të 19, Perandoria Osmane projektoi një së reformash centralizuese, përmes të cilave synohej forcimi i pushtetit qendror dhe rimëkëmbja ekonomike e saj. Ndryshimet e para u cilësuan të pamjaftueshme, ndaj në 3 nëntor të vitit 1839 u shpallën reformat e Tanzimatit. Por ato jo vetëm nuk e përmirësuan gjendjen, por përkundrazi në territoret shqiptare, situata u rëndua më tej. Regjimi fiskal, shërbimi ushtarak i detyruar, mosnjohja e komësisë dhe as të drejtave për shkollim në gjuhën shqipe ndezën revoltën e shqiptarëve. Ishte koha kur reformat e Tanzimatit u kishin ardhur në majtë hundës njerëzve. Kërkoheshin ushtarët të shkonin ushtar nizam 7 vjet, kërkoheshin taksa e tatime, xhelepsi që thoshin turqisht, shumë. Pra vendosin me kundërshtuar. Njohja me vendimet e dekretit të famshëm si quhet Hati Sherif ose dekreti Gjylhanes, i cili kufizon të akoma më shumë të drejta dhe lirit e venomet që kishin arritur të sigurojnë pjesa malësisë së Dibrës, i bani që revolta e kësaj zone, do manë e gjithë Dibrës dhe e pjesëve të tjera të Shqipërisë Lindore, të ndizet akoma më shumë. Kryengritja kundër reformave të Tanzimatit shpërthye në Berat, Shkodër, Myzeqe dhe në vitin 1823 në Kosovë me dervish Sarën në krye. Pikërisht kjo kryengritje tronditi autoritetet osmane, qytetet e Prizrenit, Gjakovës, Gostivarit, Tetovës, Shkupit, Kumanovës e deri në Leskovc e mëtej, ranë në duart e shqiptarve. Porta e lartu detyrua të hynte në bisedime me kryengritësit, por përkundër premtimeve fillestare, ushtria osmane kaloi në një mësimje masive në maj të vitit 1844. Pas betejë ashtu ashpra e të përgjakshme, të shtrira në shumë fronte, kryengritja u shtyp. Nga ky moment të mëtej, vëmendja e ushtrisë osmane u kthye nga Dibra, ku kishte shpërthyer një tjetër kryengritje. Drejt saj, për ta shtypur u nis Hajreddin Pasha me mira ushtar. Meqense sipas dekretit të Gjylhanes prekeshin shumë sistemi juridik i kohës, prekej edhe organizimi si pas i vetë qeverisë, si pas së drejtës zakonore. Kjo e bënte që reagimi i maleve të Dibrës
kishte mjaft i fuqishëm, sepse këtu prekeshen edhe intereset e Parisë e maleve, edhe i vetë malësorve. Të gjithë ishin të interesuar për të përballur me forcat e Hajreddin Pashës, që të cilët kishin mbritur të portat e Dibrës. Për këtë arsye, për të organizimin e betejës, u bën tre takime të gjithë Parisë, të nëntë maleve të Dibrës, pa edhe pjesës së fushës së Dibrës. Në kuvendet e organizuara kur ushtria Osmane ishte në portat e Dibrës, u morën disa vendime, të cilat ishin fort të rëndësishme për fatet e organizimit të rezistencës ndaj tyre. E para e punës, do të apresim Hajreddin Pashën me luftë. E dyta, do bëjmë riorganizimin e tërë fshatarëve dhe do ndalojmë të gjithë gjaqet që kanë njërzit midis njën i tjetërit. U bë edhe një plan bashkëveprimi se si do ta presim. Por si organizoheshin Dibranët? Çfarë ishte kuvendi i maleve ku merrnin pjesë përfaqësuesit e nëntë maleve të Dibrës? Si ndaheshin? Kemi të bëjmë me një organizim me baza shumë të hershme, i cili funksiononte në rregullat qarta. Ushtrime burre! Që prej mes jetës, dokumenta tregojnë se Dibra ngriti krahinat e maleve si një njësi administrative vetë qeverisëse. Ata nuk pranonin të nështroheshin pushtimit Osman dhe në çdo rast mund të jepnin kushtrimin për të organizuar luftëtarët. Në kuvend e zgjidhej jo vetëm kryesia e luftës, por edhe drejtuesit kryesor të saj. Kur ishte problemi për të mbrojtë vendin, mlidhësht e dheu, thoshin. Dheu, mund gjendëshin edhe emra tjere për ta emru këtë mledhje, si ka sot kongrese, seminare, po tjera më radhë, po i thoshin dheu sepse në mbledh kjo tokë, në bashkon kjo tokë, në detyron kjo tokë, që në krijoj Zoti këto ne, edhe kësaj t'i dalim Zot të ruim. Kështu ndodhi edhe në vjeshtën e vitit 1824. Reçi, Dardha, Qidhna, Muhuri, Luznia, Katër Grykët, Gryka e Madhe, Gryka e Vogël, Bulqiza dhe Golloborda, të gjitha së bashku, ishin pjesë përbërse e nëntë maleve të Dibrës, ndarje kjo, që ishte detyruar ta njihte, edhe vetë Perandoria Osmane. Çdo mal kishte priesin e saj, që gëzonte respekt e mbështetjen e popull. Por cilët ishin disa prej tyre? Elezmurja është një ndër krerët e betejës së vitit 1824. Pas meje, dalohet kulla e dikurshme e tij. Tregohet se kishte tre të tilla. Përmes tyre mund kuptohet pozita që gëzonin këto familje, respekti, shtrirja, vendi që mbanin në të gjithë këtë zonë. Këto nuk ishin thjesht kulla, këto ishin kala të vërtetë. Si pas të dhënave në fshatin Hotesh të Luznis, Elezi së bashku me të afërmit ndërtoj tre kula, por pa dyshim kjo që ndodhet në buz të drinit të zi, edhe sot, kur kam betur në Rënoj, transmiton madhështin e dikurshme. Elezmurja përfajson të Luznin në kuvendin e nëntë maleve, duke qenë një ndër figurat
më të rëndësishme të tij. Përfaqësuesit në kuvendin e maleve të Dibrës vinin nga familje të mëdha, të cilat prej brezash sakrifikonin në betejat ndaj perandorisë osmane. Ato gëzonin fuqi ekonomike, ushtarake, kishin në krye burra që mbyllnin e sheshonin konfliktet dhe bënin thirrje për luftë në mbrojtje të këtyre tokave. Edhe pse nga kullat e tyre të dikurshme kanë mbetur fare pak ende në këmbë, ato janë dëshmi e qartë e asaj kohe. Këtu kanë qënë tre kulla resht. Tre. Si vit eksakt nuk e di se kur o bo. Vëtëm se o bo, herët, ka rreth 300 vjetë. Se di këtë 300 vjetë që o bo këtë ndërtim. Kanë nënë shumë vetë, kanë nënë. Tre kula, kanë nënë. Kanë që është pije modhe. Fshati Zogje thuhet se është formuar nga tre vëllezër: Leka, Leshi dhe Marku, mbi emra të cilët mbajnë edhe sot familjet e këtushme, por edhe në Dibër të Madhe, ku ata kishin shumë prona. Salimarkja së bashku me Cen Lekën, po nga ky fshat, ishin pjesëmarrës të kuvendeve të Parisë së Dibrës, si përfaqësues të malit të Grykës së Vogël. Sot nga tre kullat e dikurshme, ka mbetur vetëm një, edhe ajo, shumë e dëmtuar nga tërmeti i fundit. Çdo mal përfaqësohej me ushtritë e saj dhe ushtrit kështu po i quajmë, formacionet ushtarake, dhe ushtrit komandoheshin nga paria e malit të vet. Sal Demiralia, nga Fushaliaj, ka qenë gjithashtu një ndër figurat më të rëndësishme të Parisë së Dibrës në vitin 1844. Haziz Dema, i Grykës së Vogël, Xhafere Lan Kaloshi, Shaqir Egeni, Dalip Karaj, Mustafa Ago Ostreni, Mahmut Troci, Zenel Hoxha, Mane Cami e shumë të tjerë morën pjesë në kuvendet që i paraprin betejës ndaj Hajreddin Pashës. Lider politik ishte Ilias Pash Dibra. Lider ushtarak ishte Mustafa Sheh Zerçani. Është një klerik shumë i dëgjuar për zonën dhe shumë me shumë autoritet. Përveç kësaj, në krah të Mustafa Zerçanit ishte Haziz Dema, i biri Mehmet Demës që kishte luftuar me Ali Pashën në Tepelen. Ilias Pash Qoku apo Dibra ishte një oficer shumë i përgatitur dhe padyshim një ndër personalitetet më të rëndësishme të historisë shqiptare. Po kështu, Mustafa Shehu nga Zerçani, edhe ai, pinjolli një familje të madhe e mjaft të rëndësishme. Shek Mustafa Zerçani ka lindur në këtë shtëpi. Ai ka patur një rol të rëndësishëm dhe ashtu siç në shtëpinë e mëparshme, edhe këtu mund të kuptohet lehtësisht pozita që ka patur kjo familje. Këtu pranë është edhe të qeja ku ai ka shërbyer. Për fat keq,
Shtëpia Monument Kulturës sot është thuajse rënuar. Banorët na thanë se është premtuar restaurimi i saj, por deri më sot, për fat keq, kjo është gjendja. Ka qenë shpi e madhe. Ka qenë shpi e madhe. Aty kam pasjetur rreth 70-80 vjet. Të qeja ndërtuar mes viteve 1550-1600, renditet ndër më të veçantat në të gjithë Shqipërinë. Ktu, vetë Sheh Mustafa, si pas familjes ka shërbyer nga viti 1830 deri në 1844. Edhe një pjesë e shtëpisë mendohet se ka lindur në të njëjtën periudhë me të qenë, për të zmadhuar më pas me kalimin e shekujve. Këtë fshatrat e sotë komandoshin nga Shehu. Për çdo gjithësi, për çdo gjë Shehu merri. Për të hapë rrugën, kur kishte gatresa tokash, kur kishte zonka midis fshatarëve, Shehu rregullon të gjitha. 10 fshatat poshtë, 10 fshatat dhe gëdhës madhe, të djetë. Në vitin 1790, në këtë derë të njohur klerikësh, lindi Mustafa Shehu, që prej rinisë të ti, a i ra në sy si një kundështues i fort i politikave të perandorisë osmane, duke kërkuar më shumë të drejta për shqiptarët e këtyre zonave. Kjo është arsyeja, për të cilën gëzonte respekt jo vetëm në Zerqanë, apo në fshatrat përreth, por në të gjithë Dibrën e shumë mëtej. Në të gjithë fazën organizative më pas në betej, Sheh Mustafa Zerqani. Mendohet se paria Dibrane, pas kuvendeve të organizuara, arriti të mobilizonte disa mijë luftëtarë, por sërish numri i tyre është shumë i vogël në raport me ushtrinë e Hajreddin Pashës. Ky ishte një organizim, si të thuash, me itifak ose me besë popullore, të gjithë të nëndë malet, do grumullonin forca
17 deri në 70 vjeç. Gratë dhe fëmijët do strehoheshin në thellësi të maleve, ndërsa burrat do ishin në front. Forcat osmane dokumentohet të kenë marshuar përmes udhës Selanik, Shkup, Gostivar, Gryke Radikës, për të hyrë në zonën e Dibrës, ku ndodh një përballje e parë. Para se të vijnë Gjoricë, ka pasur një përplasje tjetër në Rek, në Vllajnisht, ku sipas Haki Sërmilit, aty janë dëmtuar forcat turke me rreth 3000 ushtarë. Në fakt të vetme të dokumenta që kanë britur deri në kohën tonë, janë vargjet e këngës e të gjithë varianteve të këngë që shoqëruan këtë luftë të lavdishme për ne. Sultani asnjëherë Dibër nuk ishte për komandant ushtarak këtë pa pregatitur më herë. Se gjithmonë pa gjithë belan këtu dhe që qetësyve, që në kohën e Skënderbeut e babon. Është generali famkeq që bëri masakër në Selanik, bile pranek thuhet dhe në këngë, Hajdin Pasha o krye Shinik, nuk është Dibra Selanik. Atë që të bëri në Selanik, aji atë masakër dënde të bënde në Dibër, dhe i patë premtua sultanit që unë do të nënështroj Dibër. Thuhet se para përballjes në Gjoricë, Hajdin Pasha ftoi në takim të 9 krerët e maleve të Dibrës, të cilve do t'u deklaronte vendimin e portës së lartë mbi zbatimin e reformave të Tanzimatit. Në veprën e etnografit Dibran, Haziz Ndreu, të cituar edhe nga historiani ndier Kristof Rashri, shkruhet se në takim u paraqitën Sal Markja dhe Cen Leka. Madje në rrëfimin që është fryt i traditës popullore, citohet edhe përgjigja që Cen Leka në emër të maleve të Dibrës i dha Hajredin Pashës. Nënt malet më kam porositur, t'ju them se nuk pranojmë këmbushtari në vise tona, dhe jo më të paguajmë taksa dhe t'japim nizam. E mora vesh që ju doni të nazbusni, por kini kujdes, malet nuk zbuten let, se majave të tyre frynë shumë erë e janë të ashpra. Veç Grykës së Pushkës, mos prit përgjigje tjetër. Hajredin Pasha u përpoq të joshte Cen Lekën, por ai nuk pranoi. Madje në traditën popullore, tregohet se ushtria osmane vendosi në ball si formë për t'i detyruar malësorë Dibran që të mos godistin drejt tyre. Por në fakt, me të mbërritur në buzë të Lumidrin, në Gjoricë, ishte vetë Cen Leka që u bëri thirrje bashkë luftëtarve të godisnin, pavarësisht se kjo mund t'i shkaktonte vdekjen. Në 23 tetor 1844, në fushë të Gjoricës, nisi një përballje përgjakshme mes ushtrisë së madhe osmane dhe disa mira luftëtarve Dibran. Në fur Gjoricës, o more te kala, aja Hajredin Pashen e ka gjeto bela. Aja Hajredin Pashen e ka gjeto bela. Ja. Gjet belaja, Pashen si e ka gje, e te malet e Dibrës, o more ka në lidhë be, e se në malet e Dibrës, o more ka në lidhë besën. Pikërisht në të fush, mbi fshatin Gjoricë, u zhvillua betejë më e ashpër midis trupave shqiptare, krerëve të Dibrës dhe ushtarve që ata kishin pas, dhe ushtrisë së madhe disa mijë ushtarve të cilët priheshin nga Hajredin Pasha. Pak më tej është Lumidrin, që në këngë thuhet se u skuq nga gjaku i të vrarve. Banorët madje thonë se edhe në këtë fush ka patur shumë të tillë. Sipas gojdhënave që ata kalonin brez pas brezi, edhe kjo fush ka qenë e mbushur me ushtar të vrar nga të dyja palët. Sigurisht, për të kuptuar më shumë si u zhvillua betejat, cilat ishin lëvizjet, ku u përqëndruan të dyja ushtrit, të duhet të shohim edhe
analizat ushtarake, skemat ushtarake që janë bërë nga ekspertë të ndryshëm. Kjo është mënyra e vetme për të dalë në një përfundim, për të kuptuar se çfarë ndodhi në këtë fushë sot të poshtë. Sigurisht në njërin krah, kishim një ushtri të mirëfillt, të përgatitur, të rregullt e të armatosur, ndërsa në tjetrin, arma më e madhe e luftarëve Dibran ishte zemra. Luftë shumë e madhe o bon, kanë me këtë varës që janë qëtojnë, këtë varës të hajdin pashë. Këtë që do varës i ge, qëtojnë këtë kraha, dheri poshtë, o bon, kërë qëftës në hajdin pashë. E një apatën mu, kalaja. Ja bra, edhe Dibran jam bra shumë. Po, pra si jërë turkë thotë për 12 mi, kanga si që thotë. Si mas kanga o s'kuj drini, ku më bërsh drini gjithë kufomo. Hajre din pasha, ku e ke o ushtri, i ne në malet e Dibrës, o morë mi o kanë gri. I e në malet e Dibrës, o morë mi o kanë gri. Malet e Dibrës, besa mi o kanë gri, i e jo ma pak, por nja dim dhe të mi. I e jo ma pak, por nja dim dhe të mi. Për këtë ven kemi të rëgu venën e Haretin Pash që kërkoj në Gjoricë shumë. 12.000, asë njënë vore tha nuk kanë hi. U gritë lapidare pëse arsia, se Haretin Pasha këtu i lakucit më sëni. Se nuk mund të fajti më ma poshtë, nga Dibra poshtër. 5 ditë, ka zgjatur, 5 ditë. Një deri me 5 nëntorë, 1824. 5 ditë betej e përgjakshme. Ky vend sot i Bosht, ku u zhvillua betejë, sipas rrëfenjave në vitin 1844, nuk ka qenë i tillë. Pemë të shumta shekullore u përdorën nga luftëtarët Dibran për të zënë befasi ushtrinë kundërshtare dhe për të shmangur goditjet e dendura të artilerisë së saj. Raporti i forcave mendohet të ketë qenë të paktën 3-1. Në favor të ushtrisë osmane, ndoshta edhe më shumë. Fronti, natyrshëm shtrihej në një vim mjaft të gjerë, por përballja më e fortë, bërthama e saj, u vendos pikërisht këtu, në fushë të Gjoricës. Aty ka pas një heroizm popullor të pa shoq. Mustafa Jakimi ka qenë i plagosur dhe ka luftuar me një këmbë. Një ndodhi tjetër jashtëzakonshme është ajo e Ahmet Lokës. Nga fshati Sopot, i cili martoheshte, edhe nga Dasma shkojnë luft, edhe mbeti i vdekur atje, edhe e shoqja nuk u martua, vuri shritin e zi mbi kokë edhe qëndroj deri në vdekje. Ka një diçka interesante, një të vërtet të madhe. Kjo luft kundër Haredi Pashës, ishte thellësisht luft kombëtare. Sepse këtu luftoshin, Dibra thuj se në masën mbi 90% ishte muslimane. Dhe ishin muslimane që luftoshin kontra turqëve. E kishin detyrë, se feja islame bën detyrë në mbrojtjen e vendit. Luftimet nuk janë zhvilluar në një zonë të ngushtë, kanë filluar në Meresh, në Viçisht, në Gjoricë të sipërme, kë e fusha tha, të në Gjoricë të poshme, deri të kurat të Bojanit. Dhe aty është shfrytzuar terreni në mënyrë të shkëlqyer. Kjo është një skem e betejës së Gjoricës, e vendosur në Muzeun Historik në Peshkopi. Ushtria Osmane, siç mund të dallohet,
është përpjekur të sulmoj në qendër. Në ndërko, trupa Dibrane kanë shfrytzuar elementin surpriz, duke u kundërpërgjigjur nga të gjitha anët, përfshirë edhe goditjen e shtabit kundështar. Hajre din pasha, ku i ke o tabo, ore të gjitho në dibër, haj në perologo. Ore gjitho në dibër, haj në perologo. Rizvan Alla e Fazli Malja nga Krajka, përmënden gjithashtu në këngën e ruajtur, brez pas brezi në këto zona. 5 ditën e zgjati beteja, pas një tërheqje, me zonën që u te imbush nga kufomat. Rizvan Alla me Sakorre, Sakorre i thonë një sëmpatët vogël, zvoni pak për 12 vore, pra mi Sakorret vogël ka pret 12 ushtar turqë. Ose, thuhet, për një plak në anë tjetër një fshat krajt. Fazli Malja, kush ja hyqi festë në kapelen pashës, Fazli Malja plaku i krajtës. Edhe historian indier, Kristof Rashëri, në veprën e tij Historia e Dibrës, për të rindërtuar këtë betejë, është bazuar tek të dhënat që vijnë përmes traditës popullore. Një bazë të rëndësishme në këtë pikë ka informacioni sjell nga etnografi i njohur Dibran, Hazis Ndreu. Dokumentat zyrtare janë të pakta dhe ato japin vetëm referenca të përafërta mbi humbjet që pësuan të dyja palët. Konsulli austriak në Shkodër shkruan se luftëtar Dibran patën rreth 2500 të vrarë e të plagosur. Në ndërkohë, konsulli francez në Janin shkruan për mbi 3000 të vrarë nga të dyja palët. Thuhet 12,000, ne nuk mund ta marrim a priori, por një gjë dihet se Hajreddin Pasha u kthy i turpëruar nga kjo betejë. U kthy i turpëruar nga kjo betejë, do thotë që rreth 90% të forcave të tij ai nuk i kishte më. Vetë forca turke pranojnë për 3,000, domethënë të vrarë. Po ti llogarisë, domethënë 3,000 që u dëmtuan në Rek, 3,000 që u dëmtuan Gjoric, 6,000. Kur raporti forcave gjysma dëmtohen, duhet tërheqjes, se ndryshe nuk realizohet fitoria. Por edhe nga ana e forcave ose malësorëve Liban, ka pasur shumë, ka pasur mbi 2,000 të vrarë të plagosur. Sigurisht dokumentimi i sakt i të vrarëve në fush betejë është i pamundur, por fakti që numri tyre ka qenë shumë i madh, disa mijëra nga të dy krahët, nuk vihet në diskutim nga historianët dhe studiuesit. Asakoj e hartimi i dokumentave ka qenë i pamundur dhe vetmja formë për të ruajtur gjithçka është memoria popullore. Shumë variante të këngës u pasuan, madje një pjesë e tyre edhe të shkurtuara, çka bëri që shumë elementë të saj të mbeten plotësisht në harres. Jo më pak se 12,000 kanë metë në vërë, në logore e në vërë s'kanë hy. Nuk u shkruan, sepse nuk kishte një Homer. Nuk është lufta e Trojës më e madhe se kjo luftë. Por ajo kishte Homerin. Po këtë e rujtën malet, e rujtën gërgjet, ashtu, memoria popullore. E rujti vetë populli. Dhe nëzori këngët të ndryshme, këngën e luftës Hajreddin Pashës. Me gjithë se në këngë, popullore është këngë është përhapur shumë, në gjitha hapsire në barë shqiptare, por kjo këngë që si që thash, që thuhet këngë Hajreddin Pashës, që këtu jam, dhe më thënë,
nuk jam kundër, sepse është kënga e luftës kundër Hajdin Pashës. Sipas dokumentave, Hajreddin Pasha në nëntor të vitit 1844, pasi doqi prakmarrje disa fshatra, u tëroj së bashku me trupat e ti, për të mos u kthyer më në Dibër. Pikërisht për këtë arsye, porta e lartë e përjashtoi këtë krahin nga reformat e parashikuara, të paktën deri në vitet 1850. Këtu ka qenë lapidari i betejës së vitit 1844, nga i cili vështirë se mund të dallohen qoftë edhe shenjat. Ai është i shkatruar plotësisht dhe bashkë me të asgjë tjetër nuk të kujton se në këtë vend ka ndodhur kjo përballje e madhe. Asnjë shenjë, asnjë gjurmë, vetëm rrëfime të vjetra që shkrihen në rrjedhën e drinit të zi, që asë kohë u te mbush me të vrarë. Shumë të dhëna, pjesë, figurat të kësaj beteje janë lënë në harres të plot. Ne kërkuam në Dibër të gjenim një memorial apo një lapidar ende në këmbë që ta përkujtonte këtë betejë. Por në fakt është e pamundur. Kaq është e mjaftueshme për të kuptuar se sa pak e respektojmë ne historinë tonë. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.